Afro 740 fermer kanë aplikuar në ditën e parë të hapjes së aplikimeve për financimin e kultivimit të grurit në vend. Ministria e Bujqësisë Frida Krifca ka bërë me dije se të interesuarit janë nga i gjithë vendi për një sipërfaqe prodhimi prej 6550 hektar me një angazhim të buxhetit të vënë në dispozicion që në ditën e parë të thirrjes prej 20%. Sipas saj, Fieri, Korça, Shkodra dhe Vlora janë qarqet me aplikimet më të larta deri tani. Po ndërkohë që interesi i fermerëve për të përfituar mbështetjen financiare prej 30000 lekë për hektar për sipërfaqe jo më pak se 1 hektar duket se është i lartë, a mjafton fondi i vënë në dispozicion për këtë aplikant? Fondi total i akorduar nga qeveria për të nxitur prodhimin e grurit në vend sipas parandaluese ndaj tranzicionit të tregjeve ndërkombëtare për shkak të luftës Rusi-Ukrainë është 500 milion lekë. Nga një llogari e thjeshtë me këtë fond mund të mbështetet kultivimi i grurit për afro 16660 hektar tokë. Por nëse vetëm në ditën e parë është aplikuar për afro 40% të sipërfaqes që synohet të kultivohet, a do të mjaftojnë fondet për të gjithë fermerët e interesuar? Me sa duket, këtë vit hapësirat e qeverisë kanë qenë të kufizuara, dhe në përzgjedhjen e fermerëve fitues për post dokumentacionit, do t'u jepet prioritet atyre që kanë aplikuar të parët, duke lënë jashtë vijës përfituese ata që pavarësisht se mund të plotësojnë kushtet, por për mungesë fondesh nuk do të mund të përfitojnë. Ministria e Bujqësisë synon që përmes kësaj skeme të mbështeten 7300 fermerë, që i bie mesatarisht me 2.2 hektar tokë secili. Për të përfituar, aplikanti duhet të jetë i pajisur me nipt fermeri aktiv, toka të jetë në pronësi ose në përdorim si qira apo huapërdorje, të ketë faturë të fiskalizuar për blerjen e farës dhe plerave kimik. Ministria synon që sipërfaqja e kultivuar me grur për vitin që vjen të arrijë 70000 hektar në total. Aktualisht në vend prodhohen mesatarisht 233000 ton grur, ndërsa importohen mbi 221000 ton.